Juli u zgjodh finalist, shprehet Meritoni kam luftuar shumë. Spektaklin e mbrëmjes së djeshme Juli përball Meritonit u shpall finalisti i dytë. Aktori mori urimet e banorëve të mbetur në shtëpi të cilët po garojnë për çmimin e madh. Një urim i përzemërt nuk mungoi as nga Meritoni, i cili tha edhe pse kundërshtar në lojë, shpreh se Juli kishte mësuar se e meritonte titullin si finalist i dytë. Megjithatë, pas largës ai ka ofruar ndjesitë që pati në moment që përmend emrin i Julit si finalist, ku shpreh se për të ishte e rëndë pasi ka luftuar në këtë format dhe meritonte ai të jetë një finalist i vërtetë.